Avokat, tani kemi pas arrestimit të Qyrbes dhe Ilir Metës, dosjet cilat do më thonë tronditën në opinionin publik, pavarësisht se janë shumë, do më po dalin me pikatore përsa i përket informacione që duhet ketë publiku, sepse janë realisht, do më thonë, shumë thella, zbulojnë shumë thella, do më thonë, lidhjet e politikës me krimin, me botën e biznesit, etj. Pra, me njëherë pas kësaj, kemi sot Sali Berishën që kërkon për ta rishqyrtuar dhe njëherë reformën drejtësi, madje i kërkoj Departamentit Drejtësi Shtetet Bashkurat Amerikës niste një hetim për mënyrën se si reformën drejtësi po godise... Mafjes. Po, dhe kemi për tani Zotin Gjavaj që me një gjuhë krejt shumë të elaboruar dhe shumë të hollë kërkon ndryshime kushtetuese, le të themi, masa i quan. Do ma lejosh të batoj. Patjetër. Janë shok të vjetë e partije këta të dy. Berisha me Xhafën janë shok të vjetë e partije. Vinë nga e njëta strukturë partijake. Njëri ka qenë sekretar partije, të ti ka qenë sekretar rinije. Nuk janë koordinime të rastishme këto. Të këthejmi këthe i bërgjë e stëmë. Dhe gjopë, që spaku do të, që struktura, një pjesë e reformës drejtësi dhe këtu do të flasim për pjesën e spaku dhe GKK-s. Nëse ka një pjesë që është shqetësuar politikën janë këto dyja. Pjesa tjetër është një pjesë sekondare që mund analizohet, menaxhohet, riformatohet, risillet në ato kanalet e duhura, dhe kjo ka debat dhe është debat teknik më shumë sa politik. Nëse ka një pjesë sistemi drejtësisë që shqetëson sot politikën është spaku dhe GKK-ja. Mirë apo keq, me përpjekje, me ndikime, me përplasje, po bën ca hapa përpara. Dhe po të shikosh dal nga dal hapat që përmë para, se Zoti Gjafa është vetë subjekti i spakut. Do të kishe qenë subjekti i spakut që në kohën që doli vendimi për të vlajnë, por sot që flasin pakten ka një kalzim formal në jetin spakut, shu që do tjetë vetë subjekti i jetimin nga në spakut. Për shkak të gjithë antimafia, do të bëhet një jetim pasuror, për shkak të lidhjeve vllazërore me një person të dënuar me vendim të formës prerë. Okay? Që do të thotë që duhet ishte bërë në 2019, që kur doli vendimi, po PD-ja i harron ca gjëra rrugës në fillim, ose më saktë ca persona i ruan, i trajton më mirë se ca tjerë. Çështja është që ishte aty ishte ti në atë kohë. Jo, nuk isha. Nuk ishte. Nuk më sulmon dot kjo pjesa se nuk isha. Çështja që shtrohet është e tillë në fillim, që ky segment i drejtësisë është segmenti shqetësues dhe ky segment i shqetësues duhet marrë në një formë, në një duhet zbutur pak. I duhen prishur të cepa. Janë të cepa që po qajnë. Dhe këto cepa që qajnë, duhen rëmbulla kosur, cilën një formë cilën të marri pak formë sferike, spaku që mos dëmtoj, të rokulliset, por të mos dëmtoj këndë. Dhe nëse ka një grup njerëzi që e ka problem spakun, janë veçanërisht ta që kanë pushtet politik, pushtetin politiko-ekonomik. Jo, kjo do më dhonë që ta qëmë Venecia, këtë... E di si është kjo historia, si mund të rishqyrtoj Venecia? Por Venecia para thonë nuk rishqyrton gjë, por jep mendime. Dhe mendime që prap do kthesh Shqipëri dhe ti implementosh. Do thotë, nëse duam të kamuflojmë një gjë, e çojmë Venecia. E çojmë Venecia dhe Venecia na jep një opinion, pastaj mbas cilit ne këtë opinion interpretojmë ne si të duam. Okej. Dëgjoj një sekond. Nëse ka një vullnet politik për të rregulluar ato që janë defekte reformës drejtësi, e para punës duhet vullnet politik që do të thotë ne zotëri dashur nuk do ta prekim mënyrën si funksionon spaku, por do të marrim dhe të zgjidhim ato që janë problemet që ka. Okay. Do të them kush është problemi kryesor që ka spaku sot. Spaku nuk është në gjendje që me 20 prokurorë dhe 60 apo 64 kryhet hetimet mirëfillta të mira. Vetëm ti mbaroj vetëm kohë, se ne duam spakut të hetoj mirë, të hetoj në mënyrë të paanshme. Po e duam tani. Po e duam tani. E duam sot. Do të thonë ne duam që spaku të arrestoj Velijen, të arrestoj dhe Ramun, dhe duam që këtë hetimin që do 4 vjetë në të bëjë sot. E duam sot. E duam sot. Tani. Shtu që ti dhe politika më tërsi, nëse donë që kjo struktura të i cipër para, duhet të dojtë të regulojtë të qenë gjërat më imediate, gjërat e shpejta. Dhe pastaj të verifikoj dhe të analizoj dhe punën, dhe këtë kishtë gjithë drejtë të bënd të kuvondi. Kores, më thuj një hetim që ka bërë spau, e ka vnisu të aja, e ka mëru të zaja, një. Hetimi për me edhe në është, në ndër hetimet më të mirë që kam parë. Pa, se ke gabim. E kam lexuar vendimin të tërë, është një ndër hetimet... Dëgjoj një sekundë. Mos u merë me përvojë shmërin. Se kuptove pyetjen atëre. Mos u merë përvojë shmërin. A më falë atëre. Më thuë një çështje që e ka nisur spaku nga aja të zheja. Një. Kështë në e Berishë, se ka një spaku nga aja gëshë. Jo, e ka për denoncuar ta Ulan Balla dhe një... Ore, mos u merë me denoncimin e kushë. Ore, po them një qështje që e ka marë spaku vetë,
Te ka dëgjuar ty mua titrin aty ose ka hetuar? Ka hetuar? Po na më thuaj një. Po pse do të ndash në këtë formë? Ora ti e kemë cilësinë e hetimit apo kemë faktin e merr spaku kryesisht ç'është apo jo? Po pra unë duhet di, unë duhet di. Këta 60 persona që janë te BKH-ja. Unë nuk i di të tëra ç'është që janë në spak dhe nuk di ç'është. Ato që dim. Po nuk di unë, po ato që dim, thuaj një. Pra ato që dim, më thuaj një nga ato, kjo çështja këtu ka është e nisur nga BKH-ja dhe spaku dhe nuk ka pasur asnjë gjë. Kjo nuk ka asnjë rëndësi. Apo mirë, rregull. Ora flasim për cilësi hetimesh, më ti flet për hetim kryesisht, unë flas për cilësi hetimesh. Dhe për mua është rëndësishme cilësia e hetimit. Unë po them ti që ky institucion në 5 vite nuk ka marrë një çështje nga A-ja te Z-ja te. Po ato që dim ne. Po, ato që dim ne. Që dim ne. Ato që dim ne. Metamorfozat, kush i kallëzoi? Franca, ti solli. Jo, solli, Franca solli materialin. Po, pra po. Regjistrimi për shumë penal, kush e bën? Po, ti solli materialin dhe këta e futën kasafort materialin. Që të mos e shohësh ti dhe unë. Mos e. Po nuk do ta shohësh se sekretet e ti morësh ai. Si do e shohësh ti? Po pse e xhirat atë metës kur sa dhe të berishës ti? Po kush e nxorrit metës? Po ka spaku e nxorrit. Po kush e nxorrit spaku? Ke profti që nxorrit spaku? A është një vendim gjykata jo zotëri dash? Është komunikuar avokatëve. Ç'a drejtë ke ti tu është nxorrit? Po pse nuk është bër një njëjta gjë kur vjen puna për të Jurgji Sipi? Çerbja. Po pse nuk e masa dhe... masa e sigurisë për këtë zotrin kur e bën vendimin? Sepse janë përfshir personën në hetim akoma. Ke mesat, ke mesat, ke mesat kush është në hetim akoma nga ata? Gjithë që janë në hetim janë dosje. Ku e diti që s'ka të tjerë? Po s'ka mos etiketë të tërë. Po e ke duke mbrojtur? Nuk jam duke mbrojtur. E kuptoj se çfarë po mbron pra. Po jo s'është analist kjo. Ora më dëgjoj një sekondë vëlla. Unë të dëgjoj gjithë ditën po. Çështën Çyrbja, në çështën Çyrbja, ka persona të tjerë në hetim që nuk i ke pjesë të vendimit gjykatës. Dhe prandaj nuk dhe nuk ka ndjeshmëri këta për popull. Ne s'do t'i dim këto. A do të tacënoje i hetimi sekretin timor për ndjeshmërinë e popullit? A te përmetën dhe përmetën për Berishën, për Benametajn, duhet t'i bëjmë gjyq popullor neve. Mos e bëj për këto gjyq popullor. Na del Olsi, na del Lalieri aty. Jo, ti mos e bëj atë. Ora un preferoj që spaku nesër ta arrestoj Olsi Lalierin dhe çdo tjetër që është pjesë e saj dosjes në raport me detyrë ose me nevojën time, dëshirën time për t'i bërë gjyq popullor. Nuk më intereson gjyq popullor. Më intereson që spaku nesër në vend që ti bëj gjyqi popullor këtyre njerëzve, tu shkoj në shtëpi dhe tu vër prangat. Po dakord, jam dhënë aty. Problemi është çfarë po bën? Jo, jo. Çfarë po bën? Jo, çfarë do të thënë unë? Po ti nuk e di po e bën këtë gjën apo jo. Ti prezumon që nuk po e bën dhe ti prezumon dhe që po e fshek. Ndërkohë që ti nuk e di nëse ato e po prezumon që po e fshek. Ha ka nxjerr urdhër më. Po normal, sepse se ka. Po si po ke prezumon, a është vërtet një gjë fakti po më prezumon. Çfarë do të thotë urdhri? Urdhër. Urdhër. Që mos fundohet vendimi. Po, ma, po, po, pse? Mos e di, mos e di as avokati, mos e di vendimin. Po pse? Sepse është sekret e timor. Po pse duhet të jetë sekret e timor? Ose se ka çështin hetim më vonë akoma. Redo të dy vizve do të bëj një parashtrim dhe pyetje edhe edhe për patjetër, patjetër. Për se u përmend nga Nardi çështja e metamorfozës dhe përgjimet e ardhura në Sky. Sky ka si një gjë që sot është fakt, është që Sky Spaku nuk po prek krimet zgjedhore. Në shumë biseda që kanë dalë brenda në Encro Chat, janë biseda të grupeve kriminale të cilat komunikojnë me njëri tjetrin si të eliminojnë njëri tjetrin dhe si të bëjnë pazare droge. Ajo që është më shumë në interes të publikut është se si këto njerëz që ne i dim që janë përfshirë në zgjedhje, se si këto njerëz kanë komunikuar me njëri tjetrin, si grupet e Durrësit, grupet e Elbasanit, grupe që ne kanë dalë në bil, si nuk ka dalë, kjo është e habitshme, që unë kërkoj edhe shpjegim nga juristët. Si ka mundësi që Spaku nuk ka nxjerrë këtë dosje, sikur të dalë edhe një debat i shkurtër apo një bisedë e shkurtër me Tyro vlla, 3000 vota e ken Shijaku, jo mëse do t'japun 2500 tu. Biseda të tilla skandal. Pse? Sepse këtu preket direkt Edi Rama. Rama, qeveria. Dhe një gjë tjetër që kemi në që mua më ka bërë përshtypje është sipas informacionit që kam unë, edhe ky është për të konfirmuar, është që të gjitha bisedat që vijnë nga Franca vijnë në Ministrinë e Drejtësisë apo jo? Po. Ministria e Drejtësisë është institucioni i cili ja transmeton Spakut. Dhe më thonë që ato kanë një interpretim ose futje durësh, ta them më shqip, në përkthimin e bisedave që vijnë. Se kush e ka përkthyer ato? Ministria e Drejtësisë. Ministria e Drejtësisë ka përkthyer. Tani bisedat kanë ardhur të përkthyer. Të gjitha? Bisedat kanë ardhur përkthyer, bisedat nuk vijnë në blok, vijnë pjesë-pjesë, si mas pjesës që kërkohet, hetohet në ato momente. Si ka mundësi që nuk flitet për krime zgjedhore? Unë gazetarë thonë që kanë ardhë... Shiko që janë blok, ato blok janë. 10.000 faqe të pa dekriptura, kanë ardhë? Do vinë me bloqe. Dhe bloqe do vinë me... Se s'kanë ardhë akoma? Jo, keni një pjesë miqë s'kanë ardhë akoma. Që të flasim, sot ka ardhë Shkodra pjesërisht, Durrësi pjesërisht. Pjesërisht? Pjesërisht. Pritet Elbasani dhe Fieri. Fieri, Elbasani, Vlora dhe Tirana. Do më nuk kanë ardhë përgjimet. Nuk kanë ardhë rende.
Korezi. Ky është keq kuptim i madh, unë e dija që kanë ardhur. Megjithëse hapi temën e këtyre problemeve zgjedhore. Ky është e shumë rëndësishme, jo, se ky është vendos fatë Shqipërisë. Po më ky spaku. Si është mundë domethënë që është kaq po them mund të i pandjeshëm. Po. E gjeti fjalën shumë bukur, se disa themi fjalë pak banale, po ndihmove. Ty ta nxori bildi me z dhe me figurë, me z pak me figurë për Ulsimanin dhe për Edi Rama. Po ta nxori me zëmë. Po më. Si është mundë më burr që spaku nuk e mori çështën e këtyre, po ja la prokurorisë Dibrës për analizë. Si është mundur më burr? Për cilin vit po flasim? 2018-2019. Kush 2019? Kush është në spak në atë kohë? Po çfarë? Arben Kraja. Unë po flas për spakun, nuk po flas për atë. Po më pra se ti nuk po dëgjon mua kur flas. Atë një pyetje tjetër dhe pastaj vazhdo pyetje retorike bisedë. Ajo për cilën domethën unë jo dua ta anatemoj, më thjesht unë dua ta kritikoj që këta nëse bëjnë punën ashtu siç duhet, ta bëjnë punën ndoshta edhe siç u them unë. Në analizën time, më jo se po. Ti tani thua që ti thua që krimet që ka bërë Sali Berisha dhe Ilir Meta do duhet me patjetër që të hetohen edhe për shkak të parashkrimit, se mund është një mund të jetë vepra penale që mund të parashkrohen në kohë. Tani dy pyetje kam. Në që se pas ka kaq shumë merak, si është mundi që nuk ka hiç fatmir me ndihur as një ministri tjetër të kohës Berishës sot që të hetohet në spa? Kanë që të pa korruptuar ata? E beson ti këtë fapun? Që në kohën e qeverisës Berisha 8 vite ka pasur ministra të pa korruptuar? E pa të janë, e treta. Nuk janë politikë. E futa. Po pritë. Nuk ngren pesh politikë. Ah, po ti tani ky do bëj me zgjidhje, ti që je politik do të marr ti zonë. Po pse pak më për pastor politikë në anar do të jetë ne dim të gjë. Ah, po atë më thoni që është institucion politik dhe jo i drejtësisë. Po patjetër më se. Ah, ti e treta. Do ta mbaroni duetin. Ta mbylla, ta mbylla. Jo, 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 ta mbylla, ta mbylla, lutem që ta mbylla kështu dhe pastaj. Ti hap një përgjigje pastaj nuk e ke. Ti ke ndërmend, ti ke ndërmend. Ti thua domethënë që un këtë që ka ndodhur para 15 apo 20 vitesh e kam urgjente vëlla, jo këtë të sotmen, jo këtë që të merr inceneratori që të me 80000 euro në ditë etc. Okej, e quaj që i ke. Po mima, ku që ke kaq lart pamës? Të gjithë shqiptarët e dinë që Fatos Nano, kryeministër, aksidentoi një njerëz më burr dhe ja hodhin kanal. Po provoje më zotri dash se jo, jo, se bukur është. Se se eton. Ore Ilir Meta ka vjedh Floririn apo pse se eton? Po. Oh. Edhe atë dua të them. Sa Ilir Meta ka vënë njerëz edhe po, se eton. Edhe atë dua. Edhe atë. Po Nardi, po nuk futi, do të thënë, ta thot. Atë dua. Ma thot Almeri këtë gjë, unë e pranoj. Po pse se pranoj? Ja, të nuk ta pranoj pse? Sepse nuk është çështja të hetosh, çështja është provosh. Okej, priti sekond vëlla. Do nuk merr ti çdo hetim të mundshëm ta bësh hetimin, ti do ta provosh. Ti po provok, prit. Ti po provoke atë korrupsionin e Sali Berishës 2006 dhe nuk provoke dot 21 janarin e 2011-s? Po është hetim o 21 janarin, çka kemi 21 janarin? Po pse ishte urgjente 2006-ta dhe s'ka qenë urgjente 4 vjet e 2011? Po kush tha që është urgjente njëra më shumë se tjetra? Nga nxorra këtë përfundimit? Po janë nxorra sepse këtë 2000 sepse 21 janari asiste duke u hapur fare. Kush nuk ishte duke u hapur? Po ti e hodhi spaku, e hodhi një emër po. Ishte çështje gjykim Monar, da ke një vendim gjykatës lartë se detyroi spaku. Po ti ti ç'vendo vlla? Unë nuk ç'vendo. Po spaku ja çuan, erdhi nga Strasburgu dhe spaku nuk e mori 21 janarin. U detyrua vendimi. Sepse kishte vendim gjykatë për të shprehur mo vlla, kishte ishte çështje gjyqësore për të shprehur. A e kupton ti që detyroi vendimi gjykatës lartë që spaku të merr të hapte çështje për 21 janarin? Po atë çamë bëti. Po, kam mbrojt një pikë sekonda se ku e kam pyetur. Kam mbrojt spaku kur nuk ka 21 janarin? Nuk e di kë mbrojtë. Ah, okay. Nuk e di. Nuk e di. Është organizat politike, është organizat politike. Po sigurisht. Organizat 21 janarin e bëri Rama. Këta të tjerë nuk kanë asnjë lloj faji. S'të thash këtë. Ah, do të thotë është organizat politike që nga një ran e mbron Berishën dhe pastaj nga ana tjetër. Do të thash ty nëse ti i do të hetosh dhe të djeg barku për ato krimet e së shkuarës, po merre ti që nga 2 prilli i 1991-shit, Gramoz Ruçi, ministri i Brendshëm. Ka vendim gjykatë tash për një se Rezi bërë këtë prilli, ka vendim gjykatë për 2 prillën vlla. Po kalua shumë teknik. Unë mendoj një gjë që ne bëjmë dakord bashkë me kolegët, që spaku është një instrument shumë i rëndësishëm i amerikanëve për të pastruar politikën shqiptare. A, këtu bie dakord. Po mbushja mendin atij sepse u lodh. Edhe Rezarti mund të bëj, mund të ketë ai kritikat e veta si e shef në aspektin si jurist. Unë nuk futem fare në këtë debat. Unë politikisht shumë. Politikisht. Unë mendoj që amerikanët, sepse të dalin tani pse u dënua, pse të japim dhe njerëzve të lënë të kuptojë, ore, pse firmosi ky Meta dhe ky Sali Berisha këtë reformën drejtësi, pse votojmë 140 po. Unë mendoj që amerikanët
amerikanët që ne vi harrojmë, që ne i lëm ose dikush me dashje e kthen atë debatin politik të brendshëm si më të rëndësishëm jo zotëri. Ata i kanë thirrur dhe Sali Berisha dhe Ilir Metës dhe i kanë thënë: "Ka një kohë të fillosh politik, të bësh politik dhe të ikësh nga politika. Ju do të kuptoni që në një moment caktuar duhet ta lini këtë profesion dhe të shikoni jetën tuaj." Të dy këta lider të opozitës nuk janë pajtuar apo nuk kanë gjetur gjumë amerikanët që gjejn kohën e dur, sepse amerikanët kanë ata fatin dhe këta kanë menduar fatin e tyre kur duhet largohen. Mos koordinimi i këtyre dy komponentëve midis Berishës, Metës nga ana tjetër amerikanëve, mos gjetja e gjuhës se kur duhet të ikë nga politika, krijoi precedentin që Sali Berisha qëndroni mbyllur në katin e 8 dhe Ilir Meta sot është në burg. Dhe dënimi politik që kanë marrë këta lider është një mesazh që po jepet politikës në tërësi që të gjithë do të dënohen, të gjithë do të preken, thjesht duhet të respektoni radhën se kur duhet largoni atëherë kur ne themi që të largoheni. Jo kur ju pretendoni që të rrini ta shtyni ata fatin tuaj politik që ndodhet politik. Albert, fut një spin këtu. Po. Domethënë Edi Rama mund të vjedhë sa doj, por në momentin kur të thonë amerikanët ik tani se boll ka vjedhur, ti ikin dhe është i amnistuar. Po, edhe kjo qëndron, pse nuk është vërtet. Politikisht, po edhe kjo mund të dënohet. Edhe mund të dënohet ai. Edhe unë themi që tani për ngjitet një pyetje shumë bukur. Për shembull Genc Ruli. Nuk përflitet askund. Po kjo është Ridvan Bode. Nuk përflitet as. Pse nuk këta një Arben Imami nuk përflitet askund. Këta njerëz janë larguar në paqe dhe kanë ikur brenda afateve që i kanë caktuar ata. Pra, tu të themi njerëzve me një institucion të drejtësisë, tu themi shqiptarë, po kemi të bëjmë me një mash politike të amerikanëve, dhe kemi për të patjetër se nuk e mohon ti këtë gjë. Po se mohojmë on këtu. Thjesht po dua ta them, se kundërshtohet fare. Thjesht po e them ligjrat drejt. Ky institucion nuk duhet të presupozohet që është një institucion që vendos drejtësi, po ky është një institucion i përdorur nga amerikanët për të zhbërë klasën tonë politike. Një nga kushtet që kemi ne për të futur Bashkimin Evropian është reforma në drejtësi. Janë disa kritere, kjo është kriteri më i fortë. Po. Kriteri më i fortë është bërë ky lloj kriteri është ndjekur në është ndjekur në Kroaci, ky është ndjekur në Rumani. Në Rumani ju e dini. Ministri i Drejtësisë ka arrestuar në mbledhjen e qeverisë zëvendës kryeministrin, në mbledhjen e qeverisë. E ka arrestuar. Mbledhjen e qeverisë, më e ke, se them unë, e ke lajm, e ke audit. Ministri apo reforma? Reforma, ministri i Drejtësisë përmenda, ministri i Drejtësisë ka, atje se ministri i Drejtësisë në Rumani ka qenë kreu i SPAK-ut. Po. Pra ka ekzekutuar urdhrin e arrestit për zëvendës kryeministrin, kolegun e vet. Brenda qeverisë për është arrestuar. Pra, ka pas disa lëvizje të forta që Rumania mori si shpërblim anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Po, dhe kjo është një nga arsyet që ne na kërkohet që e para të bëjmë drejtësi, e dyta që të ndihet dora e drejtësisë edhe mbi ata drejtorët të cilët përleshin qytetarët për ditë. Pra ata drejtorët maskarenj që kërkojnë 4-5000 euro për një legalizim, ata që kërkojnë rrushfete nga më të ndryshmet, edhe këtu duhet ndihet dora e SPAK-ut. Ndërkohë që mund të ndihet dora e SPAK-ut dhe se nuk besoj që amerikanët shkojnë i thonë Altin Dumanit, shko arrestoti kryetarin e bashkisë Kuksit. Nuk besoj që futen ata duart. Unë mendoj që regjistri amerikanëve është te politika dhe te krimi. Pra, politika e lartë, pra, niveli politik i rëndësishëm, i politikanëve të rëndësishëm janë amerikanët. Pjesa tjetër poshtë është vullneti i Altin Dumanit mbi dosjet, mbi hetimet, sigurisht. Mbi sepse ato nuk kanë ngarkesa politike. Deri këtu mendoj që jemi të qartë që Altin Dumani vepron me vullnetin e lirë duke arrestuar të gjithë ata drejtues institucionesh të cilët kryejnë korrupsion madhor. Po. Pra, kemi të bëjmë me një sër kryetar bashkisht, një sër drejtorësh. Kemi të bëjmë me grupe kriminale, që këtu Altin Dumani është ai për të respektuar dhe për të kryer detyrën e cili e ka marrë përsipër. Nëse pastaj ngarkesa politike ne japim te rasti i Ilir Metës, që është vullneti Altin Dumanit i plot, unë mendoj që nuk është vullneti Altin Dumanit. Altin Dumani është dhënë suport, i është dhënë mbështetje që ti duhet veprosh gjithmonë i bazuar në prova dhe fakte. Pra, nuk duhet përjashtojmë amerikanët nga arrestimi i Ilir Metës. Pra, nuk duhet themi që Altin Dumani është aq i fuqishëm sepse ne jetojmë në Shqipëri, sepse Altin Dumani është nga ata prokurorë që si gjithë të tjerët ka dhe familje. Ne këtu në Shqipëri jetojmë edhe mund të kërcënojnë, edhe mund të bëjnë çfarë do lloj. Të gjitha pra jemi cënushëm. Por duhet të kuptojmë diçka. Operacionet politike të drejtësisë janë operacione që kërkojnë ekspertizë tjetër nga grupet strukturuara kriminale. Kërkojnë ekspertizë tjetër, sepse ti nuk mund të arrestosh kryeministrin e një vendi.
Pa atë mbron ligji. Ti nuk mund të arrestosh në kohën që thash nuk ka një flas, kur është flagrante gjëja mirë. Dëgjoj, në botë ka shumë pak raste të arrestimit edhe të ministrave në detyrë. Po jo në vende me demokraci të brisë si Shqipëria. Për të qenë realistë, edhe në vende me demokraci shumë zhvilluar nuk e pasur ndonjëherë raste. Domethënë, Mitterrandin e çuan burg mbasi kishte dhënë dorëheqje nga presidenti. E njëta gjë ndodhi me Helmut Kohlin, e çuan burg mbasi mbaroi karrierën politike. Sa ndërri ashtu. Kupton? Që të kesh parasysh një gjë. Është shumë e vështirë që ti të marrësh një titullar, veçanërisht kryeministrin, dhe ta çosh në burg nga karriera kryeministrit. Është rrezikshme. Nuk është rrezikshme, është ndë nuk ndodh, nuk është rrezikshme, sidomos në një botë që po bëhet shumë polare. Tani Redo, që t'jap diçka, t'jap pra bisedës, t'jap kuptim. Unë mendoj që arrestimi i Ilir Metës dhe i Sale Berishën në këtë moment, kur ata janë të angazhuar në politik, këtu kemi të bëjmë pasaj me disbalancim të gjës. Almer, pra, pse është disbalancim? Sepse edhe Ilir Meta, edhe Sale Berisha nuk kanë qenë kryetar partije në momentin që kanë nisur hetimet. Si s'kanë qenë kryetar partije? Jo, nuk kanë qenë. Ilir Meta është kryetari i partisë. Nuk ka qenë, ka qenë president kur ka nis. Apo jo, ka nonsens arrest momenti sot. Nisën, u akuzuan, nisën hetimet, këta shkun morën partinë. Pse do të kryej arrestimi Ilir Metës 6 muaj para zgjedhjeve? Kjo mund të shqetësim për publikun. Pse do të kryej arrestimi Sali Berishës në këto moment kur jemi në një moment delikat, ku opozita kërkon ndryshime. Pse duhet kthehet Ilir Meta kryetari i Partisë Lirisë? Pse duhet të rikthehet Sali Berisha kryetari i Partisë Demokratike në kohën që akuzohet, shpallet në ngrada etj etj? Këto janë pyetje që janë pretendime edhe pyetje retorike që edhe kanë kuptim dhe kanë logjik, por unë mendoj sot të godasësh opozitën dhe vetëm opozitën, mendoj që këtu ka indikim politik për të dhën pik mazhorancës dhe për të forcuar rolin e mazhorancës, sepse në momentin që ti godet Ilir Metën, thotëm ka Perion Velia nga krau tjetër. Po, dakor. Në momentin që ti kap Ilir Metën, kap Tolon Ballë nga krau tjetër. Po, pra, kjose... tu spakut, mesoj që jep një lloj orientimi, ta bëj një pyetje kështu. Po, vetëm marrim rastin që në janar fillon viti i ri dhe spaku godet Lalierin, Belindën, Taulantin. E bëri pastaj përmbushi këtë pritshmërinë e shqiptarëve për balancë politike, se besoj që në opinion krijon një lloj balancë. Atëherë, nëse do të marrit mirëqen këtë skenarin e mundshëm dhe nëse ti don që të vësh drejtësi politike, sikur të ju pretendoni, thonë për të goditur mazhorancën në formën më të dhunshme të mundshme, këto gjëra ti nuk i bën 6 muaj para zgjedhjeve, po i bën 3 muaj para zgjedhjeve. Kështu do të ishte logjika elektorale, sepse ti mazhoranca e ka gjithmonë mundësi që të rigjenerohet në personazhe. Dhe Rama si më inteligjenti që është nga liderët politik, ose si ai që është në pozitën më komode, e ka filluar këtë proces në regjenerimin që në korrik. Po më thua që mund të kemi në i goditje të mazhorancës. Do të bëjmë sa deduksion. Jo, thjesht për lajmë. Deduksion. Ta marim i lajmë. Bëjmë sa deduksion e logike. Po, po. Rama në korrik filloj një proces, është proces i regjenerimit gjithë strukturës politike të partisë. Po 80%. Ndroj komplet asamblen kombëtare, po të ndron kryesin e partisë, dhe të ka premtuar që në listat e kandidatëve për deputet, pjesa dërmuese do të jenë figurat krejtësisht të reja. Që do thotë, të gjithë korpusin e partisë po ta ndryshon. Pse? Kush është arsyeja? Okay. Sepse ai e kupton që në mbas Sali Berishës dhe mbas Ilir Metës do i vi radha personazheve të tij në mos atij vet. Dhe ai garanton vjushmërinë politike të partisë tij në zgjedhje. Thënë ai e ndërton trupën e re politike, gjën që nuk po bëm as po doja as po le. Që duhet ta kishin bërë me kohë, në momentin që ty të goditet drejtuesi, ti fillon krijon një detashment me figura të reja që ti ta çosh përpara luftën politike, qoftë duke mbrojtur liderin. Unë, se nuk pengon njëri ta bësh mbrojtjen dhe pas. Jo, dakor. Problemi është Rama, po, që është më praktiku, se kjo çështje praktike është më komodë, ja? Se është detyrë, është sigurisht të ato nuk e godasin sa kohë kryeministër. Çfarë bën? Po të ndronë gjithë strukturën politike të PS-së. Do të sjellë figura krejtësisht të reja, pse? Sepse ai e di shumë mirë që gjithë ata, mos bëjmë përgjithësime. Një pjesë e mirë e atyre personazheve që i ka sot deputet, janë personazhe që kanë lidhje me krimin, që janë personazhe që kanë lidhje me krimet zgjedhore, që janë personazhe të cilët... Ajo që thanë Meri për krimet zgjedhore, s'pak ka premtuar, pak të nësish do të ndërtoj një... Kini parasysh një gjë. Është një gjë tjetër të tosh, një gjë tjetër të provosh. E ta japu një rast. Ja, u erap zgjidhën studio. Unë kam qenë angazhuar në zgjedhjet e 2023-shit në mbështetje të një miku tim në Bashkinë Roskovec. Një emisioni investigativ me audio ka kapur kryetaren e Bashkisë Roskovecit, Majlinda Bufi, e cila intimidonte. Është në hetim pra gjë. Zotria është e provuar. Është në hetim. Po do të hetohet. Është provuar me audio, tani pse nuk vepron ti si drejtësi? Si organ drejtësie? Edhe çka kanë çuar për gjykim. E kanë çuar për gjykim. Nuk mund të bëjë më shumë se kaq.
A ka dosje më të shpejt për rezi për të dhënë konkluzion në gjykim. Do ndjeki procedurën, do të çojë në gjykim. E ka çuar në gjykim. 2 vjet më është me fakt. Ke bën pyetje ndryshe. Okej. Pse do të ka gjon ti? A po flasim për 2023-in e po. Po 2023. Po pse dënova ti e bëre shkallë par, hetim, gjykim, shkallë par, apel Fredi Beleri dhe nuk e bën për Edison me modën Majlinda Bufi. Sepse se bën për ta. Për Fredi Beleri ishte gjykim patriotik. Pra, këtu, Redi, të dalin për te shakas. Unë mendoj që, për shumë, ka raste që, ure, neve të gjithë shqiptarët, 80% opinionit publike mbështet punën e spakut. Por, do të mbështesi akoma më shumë dhe kur pickon politika spakun me akuza, edhe njerëzit fillojnë të dyshojnë mbi atë besueshmërinë e spakut dhe mbi kapjen, mbi cënimin e tij nga atë kapje nga politika. Dhe çfarë bën? Spaku do t'rregoj veten kur është kur na jep ne kohë pas kohe me ecurinë e vet, me punën, me veprën e vet, na tregon që kryen punën ai duke dënuar, duke dhënë prova që kryen punën i pa ndikuar nga politika. Qofse Spaku arreston Lirmetën tani. Dhe e supozojmë që do arrestohet pas 6 muajsh, do ketë lëvizje tjera. Dhe Spaku krijon kështu pazulla të paplotësuara, pra hendeqe midis një vendimi nga një vendim tjetër, nga një çështje në çështje tjetër. Edhe kjo parasysh hetimit të pajtohet me kolegët sepse nuk ka strukturën e mjaftueshme, nuk ka mjaftueshëm pjesë të birosë kombëtare të hetimit, nuk ka mjaftueshëm prokuror, por që Spaku që në luftën që ka me politikën, që Spaku të heqet të baltën e politikës nga trupi i vet, duhet që her pas here me dosje të caktuara, siç është kjo rasti i Bufit apo raste të ngjashme, duhet të tregoj zotëri që unë e kam faktin e kryer, pra e kam provën, unë tani duhet veproj. Mbase neve kërkojmë edhe nga ajo ideja personale për të pritur pritshmëri, për të pritur vendime, por në disa raste Spaku më thënë të bën të dyshosh. Jo, ke drejt. Ata e bëra si tjetër që e kam thënë ja 15 herë, po nuk ngopen pa e thënë. Po ti ke tynin në llogaras më bull. Sa herë ta kam thënë tynin në llogaras këtu? Po. Të ta them prapë. Është fakt. Nuk po them faktet njëra botërisht. Ty të ka dalish zëvendës kryeministri e kërë me zë dhe me figurë të tha, zotri unë, Belinda dhe Edi Rama, ishim në takime Turqit, tenderin e kishte fituar Gjoka Konstruksion me 137 milion euro, ne nuk ja firmosëm kontratën Gjokës, shkuam në Turqi, u këthyhe me bëm ribëm dhe një tenderin, dhe tenderin u është dhe 190 milion euro, Gjoka u si nën kontraktor, e bëri prapa i të një në logarasë, 60 milion euro. Po janë 60 milion euro deficit. Tani pyetja ime është kaq o vlla. Unë nuk duam fare historisë me të merrem me këto. Ore, a ditë që ta tha ky në 29 korrik. 29 korrik. Ishte intervista e zotit Arben Amete. Tek viti. Në datën 30. Shkovi njëri nga BKH-ja vlla të merrte dokumentat e tenderit. Ato se dim. Ka informacion publik, pra, dhe Spaku i informacion publik. Po, anër. Po, nuk e da një informacion publik. Se unë grini, të japo një informacion privat. Është në hetim, qështë. Oke. Dokumentat e tendit. Është në hetim, është zotëri. Dokumentat e tendit. Po, nuk e di këtë pjesë, është në hetim. Po, si di ti kur është në hetim, ku s'ka marrë dokumentat e tendit. Prova është dokumenti tendrit. Më falë, nëse është në hetim, qa po hetonaj, si mas ti? Po, pra, këtu për të bërë atë pytion ty. Po, bëjë deduksion logik, do t'i ketë marrë dokumentat. Zdu, ma, zdu, unë duhet një dhe një për dy. A, ti e donë shumë, unë të shkruar. Po, e kërkes Spaku, të ke bërë të veprimin e ti marrë. Po, e, po, ti kur të del ty Arben Ameta dhe të thotë, ore, zotri, thotë, po. Po, më bërë. Pronari faktik inceneratorit të Tiranës është Erion Velije. Po mi më po dalë unë sot, po thëmë është nardi inceneratori i Tiranës. Sa do të marrë Spaku ty në tim direkte? Po ti të lungoja më rëpër, po usëm s'ko masara. Po e doli Ben Ahmeta dhe thash, nardë karaj, pronari faktik inceneratori i Tiranës. Sa do bëjë Spaku, do të marrë në tim ty? Jo, po minimalisht po. Po qa, si do të marrë? Minimalisht do më thijete dhe minimalisht. Me 60 do përgjë. Po qa, mos e exagjeronin këtë farë. A, mos e exagjeron farë. Lalieri nuk ka asi faj, ke drejt. Absolutisht, për Lalieri ka gjitha faj dhe jo, dhe gjo. Si mos nuk mund të kalosh nga një ekstrem këtë tjetëri. Po më këtë përfisja. Lalieri ka të gjitha faj që i takojnë si mbas ligjit, zotri dashur. Okej. Okej. Po ama nuk do të jesh pronar. Po ama nuk tash të flasim si avokat, nuk do të jesh pronar. Kujt? Pronar. Pronar, dafa. Ke merr benefitet. Si provon ti?
Si do e provoshti që është pronar faktik? Dhe mjafton një deklaratë e një personi televizor që është në arratise që ti se pyet dot fizikisht? Po jo më jo se i shkon atij të pyet. Atë gjen atë, ai është me adresë. Shkon atij, atij shkon. Atij i shkon. I shkon spaku atij dhe pastaj e lë të lirë aty? Si do të arrestoj Dumani në Zvicër? Si sa po flas, mo çapo thua? Po mirë, moj, diti që s'ka shkuar ai dhe s'ka marrë deklaratën? Se e di se po si është më bëti ne po. Po ti, o ti pse s'rret Alfred Çako në burta vesh me Rezin, në burt bëjnë kështu ja. Po Leonardi si, ndjesi bën tash. Çfarë po të kota po? Ti që ka bërë kështu apo di që ka bërë ashtu? O Rezi, po flas me gjëra konkrete apo? Bëj një pyetje. Ha. Ti di gjithë veprimet e Timor që janë bërë çfarë? Jo. Po si mund thua se sa ka bërë? Po di atë që di dhe po them që aty është. E ka bërë këtë gjë. Po o Reza, un po them një gjë publike. Jan fakte. Ai ka bërë hetimin mbi këtë gjë publike që thua ti. O Reza. Pyetja ime është shumë e thjeshtë më burr. Un paguaj 80.000 euro në ditë për inceneratorin. Inceneratori nuk ekzistoi.